Mijëra njerëz protestuan në Beograd të Serbisë pas vrasjes masive që ndodhën në këtë vend. Ata bën thirrje për dorëheqjen e zyrtarëve të lartë dhe për kufizim të përmbajtjeve të dhunshme në media. Në protestën e cila u mbajt para Parlamentit Serbisë dhe para zyrave të qeverisë serbe, morën pjesë edhe antar nga partitë e përçara politike të vendit. Serbët protestuan me moton Serbia kundër dhunës, pas vrasjeve masive të javës kaluar, ku mbetën të vdekur 17 vet dhe u plagosën disa të tjerë. Ata kërkuan gjithashtu dorëheqjen e ministrit të brendshëm Bratislav Gašić dhe drejtorit të Agjencisë Shtetërore të Sigurisë Aleksandr Vulin. Ne kërkojmë dalimin e menjëhershëm të promovimit të mëtejshëm të dhunës në media dhe hapësirën publike, si dhe përgjegjësi për reagim jo adekuat për një kohë të gjatë nga autoritetet kompetente, thuhet në një deklaratë partive të Krautmajtë.